Nga këto nuk mund të vazhdojnë pa pajisje dimrore, por as ato nuk po bëjnë punë. Dikush pasi ka kaluar gjysmën në rrugës po kthehet prapa. Rruga është e mbyllur, nuk punon më dot. Edhe po detyroheni më kthy prapa. E të tjerë që ngecen në rrugën me borë ka nevojë për ndihmë. Madje një autobus dhe një makinë për pak i shpëtuan një aksidenti. Krejt kjo të lovi u krijua pak kilometra larg qendrës turistike të skijimit të Brezovicës. Në një situatë të tillë, disa lanë veturat për të vazhduar rrugën në këmb. Për arsye se rruga ishte bllokuar më poshtë dhe deshën patjetër me shku me pa vendin se ku skijohet. E dikush ka një porosi për ata që mësyjnë shtigjet të skijimit. Nuk ka problem, veç pasi nxjerr aman mos delni. Si pasoj e blokadave, arritja deri në destinacion mori kohë për vizitorët. Prej orës 9 mëngjes. Ora sigurisht është 13:34. Edhe nuk e di a du me më rrisët në Brezovicë, a du më këtë krejt. Ndaj ka të atil që s'duan të kalojnë më një përvoj si kjo. Më është herë dytë, po sinqerisht, se pëse si do vimo. Kam që dior nga poshtë dhe e këtu, kam dior që për që bëjnë. Nuk i ke pagu pare. Po. Por turistët thonë se rruga ishte shumë e keq një ditë më parë. Në zonë sa dje kanë hi 10 km, prej këtu i denjë shtërps, në komë. Shtërps, po. Kanë hi për shka nguimit komunikacionit. Ma dje u desh që të intervenoj FSK për të shblokuar rrugën. Pavarësisht vështirësive, ata që po qëndrojnë në këtë vend turistik, thanë se po kalojnë kohë të mirë. A ti zdo gjë për qefi, jemi kënaqër. Shumë bukur, ishe kënaqësi. Jemi kënaqër.